Përshëndetje, unë jam Umari dhe thot unë do të vend një limonad. Për të realizuar limonaden, unë do të rras motrën time të madhe Aminën. Me dita, unë jam Amina. Për të realizuar limonaden duhet 1 litër ujë, 4 limon dhe pak nark. Ne nuk do përdorim sheqer sepse sheqeri dëmton dhëmbët dhe ul imunitetin. Tani ne do t'i shtrydhim limonet. Tani do hedhim lëmun e limonit tek uji. Kohë që ne të hedhim mjaltën. Tani duhet përzim mirë mirë që mjalta të shkryhet në tek limonada. Dhe pas pak limonada dhe të kryhet. Mirë pafshim! Një do shtrydhim limoni. Tani do hedhim limonin tek sofë. Hedhëm sheqerin 100 gram. Tani do hedhëm 1 litër ujë. Do I proceed?